Vëlla u vrau komshiun. Zbulohet motivi ngjarjes që i mori jetën të riut në Mirdit. Pak orë më parë, Mirdita është tronditur nga ekzekutimi një të riu vetëm 34 vjeç. Viktima është tetasi Eri Zefi dhe sipas burimeve është gjetur në një kanal kullimi pa jetë dhe i mbuluar në gjak. Sipas dëshmitarve mësohet se mund të ketë qenë hakmarrja motivi i këtij krimi të rënd dhe trupi është hedhur në kanal për të mbuluar gjurmët. Ngjarja në Durrës, hakmarrja. Viktima e vrasjes në Mirdit, Eri Zefi është vëllai i Ndue Zefit. Zefi vrau mëngjesin e 24 shkurtit në qytetin e Durrësit fqinjin e tij, Martin Dreca, pasi ky fundit i kishte ofenduar njerëzit e familjes. Dreca u qellua me 5 pluma nga Ndue Zefi, duke mbetur i vdekur në vend pas një konflikti që patën në lokal, siç tregohet edhe vetë në dëshminë e Zefit. Ky i fundit u vedorzua në policinë e Shkodrës mëngjesin e 26 shkurtit ku pranoi dhe autorsinë e krimit.